Shqiptari shkon për një jetë më të mirë në Angli, por ky veprim i bën gjëmën. Një shqiptar i ri i cili u vendos në Gent Uelsit në kërkim të një jete më të mirë, u dënua nga një gjykatë atje me burg pasi u kap me dokumenta false. Dëpreca ju dënua nga gjykata me 10 muaj burg. 27 vjeçari cili jetonte në këtë vend do të deportohet drejt vendit ton pasi të përfundoj dënimin. I riu shqiptaru ka pasi autoritetet kanë gjetur në post një patent greke false në adresë të ti, gjatë kontrolit në banes. Preca i ty gjetën dokumentat të tjera false, lituaneze dhe greke. 27 vjeçari kishe shkuar ilegalisht në Britani më shumë se 3 vite më parë në kërkim të një jete më të mirë. A i kishte bërë punë të ndryshme dhe kishte siguruar dokumenta false në mënyrë që të merrte rrogën në bankë. Pala mbrojtëse para gjykatës tha se 27 vjeçari nuk ishte përfituar kur nga benefitet e shtetit britanik. A i ishte vendosur atje prej rreth 9 muajsh, ndërsa më parë kishte jetuar në Londër.